Na lova për kafe dhe raki, ambasadorja Yuri Kim kalon një pasdite tipike shqiptare me gratë dhe dërmiut, e impresionuar tregon çfarë i bëri përshtypje. Ambasadorja Yuri Kim po shijon pushimet në jug të Shqipërisë. Pa kur më parë, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka ndarë në rrjetet sociale disa pamje se si ka kaluar një pasdite me gratë dhërmiut, me të cilat ka pirë kafe dhe raki. Shëtitje gjatë perëndimit në dhërmi, mësova se si po restaurohet qyteti, ndalova për kafe dhe raki, ndërkohë që po admiroja pamjen. Gratë që takova në shesh duken serioze në këtë foto, por ishin të shkëlqyera dhe me humor. Ato sollën liker dhe treguan histori të këndshme. Shkroi Kim. Ambasadorja provoi dhe fiqte jugut pasi një nga gratë e zonës u kujdes në detaj që tregonte se si funksionon vendi ynë, ku pjesa më e madhe e njerëzve ndajnë prodhimet me njëri tjetrin. Madje një zonjë më tregoi shtëpinë e saj dhe më pas më mbushi duart me fiq. Faleminderit njerëzve të dhërmiut për mikpritjen dhe që më treguat zemrën tuaj të vërtet prej shqiptari, shkruan diplomati amerikane.